Fshati Niçë në Malësinë e Pogradecit, dikur kishte 12 kisha si pjesë e trashëgimisë kulturore dhe historike, jo vetëm të zonës. Sot këmban abije vetëm në njërën prej tyre që ka mbetur në këmbë. Në derë mban shënimin monument kulture, por dorë mbrojtëse të institucioneve se ka parë kur. E haruar ka hyrë në rrugën e zhdukjes. Këmbanorja e qatia janë në prag të rrëzimit. Këmbana është gati duke rënë, si që përshkonin. Brenda tavani pikon. Ikonat dhe muralet originale më shumë se 300 vjeçare po shkatërohen. Një pjesë ka rënë dhe një pjesë është akoma është gati në terren. Kjo në qoftë se vazhdon disa vjet, kjo do zhduket. Mund t'i shpëtoj vetëm një ndërhyrje e specializuar. Po fondi, kjo kisha nuk pret kur der fondi. Kjo urme që merë vlerësohet të jetë rreth 320 vjeçare. Është e vetmja që i ka mbijetuar kohës nga 5 të tilla që ka pasur fshati. Katastrofë historike, kulturore dhe trashëgimore. Faktorët natyrore kanë dhënë efektin e tyre duke rrëzuar pjesë të urës, që tashmë rrezikohet e gjitha. U tërëduar një projekt në Ministrinë e Kulturës dhe u tha se do bëhet, do ndërhyrjet në mënyrën më urgjente. Por asgjë nuk është bërë dhe asgjë nuk ka ndërmend të bëhet siç duket. Niça e Pogradecit e banuar kryesisht nga vllehët, dikur për llogaritet se kishte 3.000 shtëpi dhe rreth 15.000 banorë. Sot kanë mbetur vetëm 15 familje.